Kryebashkiaku i Shkodrës Voltan Ademi ka inspektuar këtë të martë rrugën e Mandave në lagjin Kirës të qytetit të Shkodrës, një rrugë që kishte nevojë për ndërhyrje prej vitesh dhe që tashmë është e rikonstruktuar e me të gjitha standardet. Ademi kërkoi që banorët ta mirëmbajnë këtë rrugë e për çdo problem të kontaktojnë kryetarin e rajonit, si edhe shtojë faktin se në këtë rajon më herët nuk është investuar siç duhet. Gjithashtu kryebashkiaku i Ademi bëri me dije se janë në proces rikonstruksioni katër rrugë të tjera në qytet dhe katër të tjera në njësitë administrative. Jina në rajonin numër 2. Janë zona ku nuk është investuar aq shumë më përpara dhe kjo ka dhënë që kena një vëmendje për shkak edhe të densisë së popullsisë, për shkak se ndodhen në lagjet vjetra të qytetit të Shkodrës, por sidomos për shkak të nevojës ekstreme që këto rrugë, si kjo rrugë, kanë pas. Tani janë hedhur përsëri në proces prokurimi edhe katër rrugë të tjera, do fillojnë në rishtazi për të ndërtu e mbrënda vitit, jo vetëm në Shkodër, plus dhe katër të tjera në njësitë të tjera administrative, duke përmbyllur kështu investime që ne kemi parashikuar këtë vit, por ajo që do të them është që standardi është i mirë, është standard shumë i mirë dhe kemi respektuar jo vetëm projektin, por mbi të gjitha angazhimi jon ka qenë edhe për të përmbush edhe përmes shërbimeve të tjera që i kemi dhënë banorëve. Qoftë për lidhjen me rrjetet kryesore, qoftë ujësjellësit po dhe të kanalizimeve të ujërave të zeza. Rruga Mandave prej vitesh ishte në gjendje të amortizuar dhe mes gropave me ujë, duke u kthyer në shqetësim serioz për banorët e zonës, por tashmë kërkesat e tyre duket se janë dëgjuar nga Bashkia Shkodër.